Surja El Ala Mekase 19 vargje Bismillahirrahmanirrahim Me emrin e Allahut të Gjithëmëshirshmit mëshirëplotit Lavdëro emrin e Zotit tënd Më të lartit që ka krijuar gjithçka dhe e ka përpjestuar drejt, që ka caktuar fatin e çdo gjëje dhe ia ka rrëfyer rrugën, që bën të rriten kullotat dhe pastaj të shndërrohen, të thahen e të vyshken. Ne do të të bëjmë ty Muhamed të lexosh shpalljet tona, kështu që nuk ke për të harruar, përveç asaj që do Allahu. Vërtet, ai e di të dukshmen dhe çka është e fshehtë. Do të ta lehtësojmë ty rrugën e drejtë, prandaj, këshillo, nëse këshilla do të jetë e dobishme. Asaj do t'ia vërë veshin ai që i frikësohet Allahut e do t'i shmanget vetëm më i keqi, i cili do të digjet në zjarrin e madh ku as nuk do të vdesë, as nuk do të jetojë. I shpëtuar është ai që pastrohet, që e përmend emrin e Zotit të vet dhe që fal namaz. Por ju, përkundrazi, më shumë po e parapëlqeni jetën e kësaj bote, ndonëse jeta tjetër është më e mirë dhe e amshuar. Kjo, me të vërtetë, ndodhet në fletët e lashta, në fletët e Ibrahimit dhe Musait.